Presidenti Bulgar Rumen Radev në takimin e ambasadorët dhe përfaqësuesit e përhershëm të Bullgarisë jashtë vendit në Sofje, tha se detyra e tyre është të mbështesin maqedoninë e veriut, por jo pa kushte dhe pa rezerva. Radev, siç transmetoi mediat bullgare, ka thënë se marrëdhëniet dypalëshe zhvillohen mirë dhe se të kalojnë konfliktet e bllokuara dhe konfrontimet nga e kaluara. Marrëveshja nënshkruar për shinjësi të mirë praktikisht e hapi derën e Maqedonisë së Veriut drejt NATO-s dhe BE-s. Bullgaria duhet të jetë dhe shteti që më tepër e mbështet Maqedoninë e Veriut. Ky është detyrimi ynë ndaj vëllezërve tan atje, por është e qartë se mbështetja nuk është e pakushtëzuar dhe pa rezervë. Duhet të jemi të sinqertë se qartë i vendosim linjat e kuqe, tha Radev. Sipas tij, pala e Maqedonisë angazhohet për BE-n të ndërtojë marrëdhënie të mira. Ka punë lidhur me librat shkollor, librat, mediat, botuesi dhe televizionet që të pastrohet gjithajo që na largon njëri nga tjetri. Emocionet personale na ndihmojnë për atë. Nevojitet angazhim më i madh i institucioneve, theksoi Radev. Rumen Radev paralajmëroi se presidenti i Maqedonisë së Veriut, Steo Pendarovski, në shtator me siguri do ta vizitojë Bullgarinë që do të jetë mundësi për përforcim shtesë të marrëdhënieve dhe bashkëpunimit mes dy vendeve.